11 sekunda ju deshën ta përplaste kundërshtarin për dyshemi. Rezistencë Andi Artanit nuk arritën t'i bëjnë as tre garues të tjerë, të cilët impushtin gjashëm në kampionatin shtetror të gjudës që u zhvillua në Amerikë. Në këtë mënyrë, gjudisi me prejardhin nga Kosovo u shpall kampioni Shteteve të Bashkuara të Amerikës në kategorinë deri në 90 kg. E për këtë sukses, 20-vjeçari foli ekskluzivisht për emisionin Minuta e fundit. Kjo është gara më e fortë që mat në Amerikë, edhe... Së di, është ndjenja mirë. Katër lufta i kom pas krejt, katër tati i kom kry me i pon, krejt këta gjudisat që jam ndesh, janë gjudistat kualitetit lartë që dëmës këtu në Amerikë, janë top 5. Edhepse i lindur në Amerikë, Andi Artani po thot se hapat e partë të gjudës i ka mësuar në pej. Gjudës ja kom njësë kërë i kom pas 9 vjeqë, do më thonë prej 2005, mas do viteve, unë jim dashonu në sport, edhe ma shumë, u shtresha 6 herë një avë, 2 nditje, bashkë me Majlinden, Norën, Akilin e krejtë këta. Sekreti suksesit të këti gjudisti që po e pushton Amerikën u mësua shpet kur të regoj se me kënd ka lidhje gjaku. Tonin e kom doj, po, kur ardhë puna të treningi, si dhe mos kërë ja këm njës më shtru ma serios, dyja në ditje, gjashtë e një, nuk e kom në trening se kem qyë një një tjetërin si familje. Toni është njëri ma drejt për drejt, s'kom njoftu kur. Pas suksesit në garat shëtrurët të shëbave, Andi ka ndërmendin se cilin shtet do t'a përfaqësoj në garat ndërkomtare. Për qef, për venin tem, për Kosovën, gjithë.